cilësit e mburësit, i mamaliu, pa që qofë mbi të ka thënë. Ekzistojnë tri shenja të ka i që mburët. Kur është vetëm, është dëmbel. Kur është vetëm, është dëmbel. Kur është në mesin e njerëzve, është. Aha, po. Kur është vetëm, është dëmbel. Kur është në mesin e njerëzve, është aktiv. Kur lavdërohet, punon shumë, ndërsa kur kritikohet, punon pak.